Banush Muçaj, 70 vjeçari nga Peshtani i Madh i Fierit, prej 40 vjetësh merret me zdrukthtarin dhe është i vetmi artizan në zonë që prodhon vegla pune për bujqësinë dhe samar për kafshët e punës. Këtë profesion e nisi në vitet 80. Për 10 vjet punoi në ish kooperativën e Frakullës, që prodhonte samar për kafshët që bënin shumicën e punës, pasi terreni ishte kodrinor. Ne kemi filluar që në klasë 6, po që u futa në kooperativë mbas ushtrisë këtë punë. Pa 40 vjetë. Kam punuar në fshatin Kafare. U mbuloj një 7-8 fshate. S'kishim drejtane. Edhe punoj me dorë, më shumë. Pas viteve 90 me rënjen e sistemit dhe shpërbërjen e kooperativave, Banushi, së bashku me bashkëshorten, vazhdoi të ushtronte profesionin, duke punuar privatisht në shtëpinë e tij. Unë këtu jam i vetmi këtu. Sa të kem mundësi të da vazhdoj unë, sa të kem mundësi. Edhe në pazar jam me çmim të arsyeshëm, edhe bishta kasme u bej aty e shoket, edhe bishta beli u bej dhe këto. Edhe pse në moshë të thyer, artizani thot se nuk do të praktis kur këtë profesion, dhe do të punoj derisa të ketë fuqi. Jam shumë i kënaqur, se pa busë më ka lënë asnjëherë.